أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم آمين. Falënderojmë Allahun e madhruar të bareke u teala dhe bim salavat mi pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij, familjen e tij dhe mbi të gjithë ata muslimanë dhe muslimane të cilët e kanë ndjekur dhe kanë pasuar rrugën atij burrë të madh derisa tek sa i ditë dhe ata të cilët do të vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj jemi edhe me te i në surët Luqman, ma konkretisht në jetin 10, 11 dhe 12 të kësaj sura jetë të bekuar. Ku pasi që i madhi Allah të bareke wa ta'ala na foli në jetin e 8 vë huel azizu el hakim, sa Allahu ka fëqi të plotë për të ndëshkuar pa besimtarët. Ashtu si kurse që veprimet e ti, veprat e ti na janë me orësi të përkryer. Na të regën e dy ajetet në vazhdim, respektivisht në ajetin tjetër në vazhdim, ajetin e 10, për fuqin e ti të madhe, duke sjellur argumente të cilat të regojnë fëqinë të madhë të Zotë. I këto argumente, Allahu po asjel i dhejtarve me kasë, sepse kjo sure është sure me kasë e zbritur në Mekë. Për të i sfiduar, për të i nënqmuar e qërtuar rëndë me pasë i dhejtarët, se ja qëfar adhorojnë ta. Dhe sa ta vërtet, pa asnjë dyshim, ata dhe të tjere që janë rrugën e tyre, deri sa dhe din kiamet, janë në humbje të sigurt, në humbje të qartë,
Emme pas flet për një burr të madh, e që është Luqmani alayhi salam, e që edhe kjo sure emërtohet me emrin e tij. Shkojmë tek ajeti i 10 i kësaj sureje të bekuar për të parë këto argumente të cilat na i sjell i madhi Allah. Thot Allahu: "Mas'udhu billahi minash shaitanir rajim. Khalaqa as-samawati bighayri 'amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa batha fiha min kulli dabbah." وَأَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا. Pre argumenteve të qarta për fuqinë të madhe të Zot është krijimi i qiejve pa shtylla, të cilat do të shihni ju ato, po të ishë. Këtë gjithësi, këtë qiej, apo këta qiej, si në shoms, e këtë planete, që janë apo që gjinde në në qiejlin e dënjas, në mesin e tyne dhe këtë tokë, që të gjitha që ndroj në një hapsir të pafond, pa as një shtyll. Dhe njerëzit i shofin e i vrejnë me sytë tyre, disa prej tyre, e shofin qiellin lartë, s'ka shtyll. E shofin diellin, e hanën, e yjet e disa planetet që i shofin. Nuk kanë shtyllë. Si që ndrojnë ato? Kush i mban ato? Pra Allahu për ju sjell fakte. Këto janë fakte shkencore, por janë edhe logjike. E në këto logjike marrin pjesë të gjithë njerëzit. Sepse shifet me sy. Që të gjitha këto planete, pas taj silën, rëtullohën, shka thonë Allahu kullun, fi felekin jesë behun, se cili planet, silët në tënë rëthër bitës e vetë. Madje, nga njëherë rëth tjetërës, nga njëherë një grupi tyre rëth një grupi tjetër. E që një shkenës në astronomi një fenë atje, si galaktika. E numërën tyre kush e dënë pësë Allahut. E fjallë Allahut, kullun fipele kënë jesë behon, jepë qartë me kuptu, se këtë tokë dhe planetet e tjere janë të rëmbullakta. Sepse felek, në gjuhën arabë është dësen, që silët rrëth vetë vetës e vetë. Së dhe që tjetë? I madhi Allah për i thotë me kazve, me pasë atë të tjerëve deri sa dhe kësaj dite, ata që vim pas nesh, Allah është ajnë cili kërjejnë qijet, po në futën edhe kërjesat e tjera, planetet e tjera, të cilat i shofim ne, pa shtylla, që ndrojnë në hapsir pa shtylla, të cilat po të ishin ato, ju du të shihnit ato. Nuk ka. Për argumenteve tjera, në vazhdim të cilat të sjell i madhi Allah, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allahu i madhruar, solli në tokë, vuri në tokë, kodra e malet të larta, të cilat i mbolli në tokë, i ngulli, si kur kunja që ngullen. E prej dobive të mëdha të kodrave të maleve është që toka mos të likundet me banorët dhe me krijesat e sajna,
me njerëzit, po dhe tjerat kresa, që mos të lkundet. Pra urtësia kryesore e maleve dhe kodrave të larta është me majtë tokën stabile, të qëndrushme, sepse si e tillë është të shfrytzuar, është të qetë, e Allahu do që rabët e ti të jetojnë të qetë në këtë tokë. Pra nuk është një këtë kodra të larta ju njerëzë, të cilat i krijoi Allahu, dhe ato e ruajnë tokën nga lëkundjet bashkë me juve, sepse kur lëkundet toka, lëkundin edhe ju bashkë me kodrat. Pra kodrat bashkë me tokën, pra kodrat ndikojnë apo e bëjnë tokën të jetë e qëndrushme, ju e lëhatshme, si djepi, ka lëhatët, apo si hulaqa, sepse dhe të ishte jeta gati se pamundur në një gjendje të tillë. Rahmeti Allahut. Këtu argumente, fakte të cilat i ka sjellur i madhi Zot këtu, të nënë fakte, argumente shkencore, të vërtetuara me shkencë, e që ne për to kemi folur që nga surët Bekara atje, për ata edhe nuk duam të ndalemi gjatë, por vetëm t'japim hakin ajeteve se ajete, e pastaj të vazhdojmë të ajë. Për argumenteve të cilat u asjeli madhi Zot me kazve, u bethe fiha min kulli dëbbe, dhe në këtë tokë ka krijuar dhe ka shpërnda çdo gjallës. Çdo gjallës. Pra të gjitha gjallësat, shpenze, shtaze, insekte, tje që ka tjenë bota shtazore, që që atë biologia, tje bota shtazore, bota bimore, këtë Allah ka krijuar, dhe ka shpërndana për botë. Dëse ka krijuar në detë, në huj, e dësa në tokë, e që numërin e tyre, lejshmërin e tyre, ngjyrat e tyre, përbërin e tyre, specifikat e tyre, veçarit e tyre, nuk ka kush që i dhe, pas të madhe të Allah që është krijuës i tyre. I çdo gjëje. E shkenca për çdo dit, apo për çdo vit, apo epok pas epoke, faz pas faze, zbulën. Krijesa të reja, të cilat kanë qenë të panjohra deri më tani, por ato nuk janë të panjohra për Allahu, sepse është krijuës i tyre. Të bareke o ta'ala. Për argumenteve të cilat Allahu asjel me kazve që të regojnë për fuqin e ti dhe për mëshirën e tina, është edhe lëshurja shijut. Fëtë Allahu anzela min e sema i maën, fë embetna fiha min kulli zaujin kërim. Dhe ne e lëshojmë shijun, sepse këtu gjallesa ka nevojë për shi. Këtu gjallesa, të cilat ka krijuar Allahu dhe ka shpërndanë gjithandejnë për botë, ka nevojë për shi, ka nevojë për ushqim, e shiju e sjellë rrezk. E rahmeti Allahut ka bërë që me përkujdes për ato krijesa, mjaftu rrezkun atyne, atje ku janë ato, e burim i rrezkut është shiju. Për ata, thëtë Allahu, dhe ne zbresim shiju në pejrave lartë, dhe pastaj e bimim, u embet na fiha min kulli zaujin kerim, dhe pastaj bim të ndryshme, të qmuara, të lejlejshme, është qim për kafsh, është qim për shpez, është qim për njeriu, lejlej që toka fryte, pëm, përimi tjera, rësk e Allahut në përmit shijut. Pra, këtu e në disa fakte, argumente të cilat e sjell i madhi Zot, u asjell me kasve. E thash pak më larë se për të gjitha kemi folur, më në detaj, ndaj nuk ka nevojë të zgjerohem më shumë. Por, shkojmë në jetin tjetër,
ku Allahut tani pasu asollu këto argumente me kazve, i nënqmon rënd. Dhe i qëtë para aktit krym, ku thotë Allahu, hadha khalqullah, këtu që cekën më lartë, jenë kryesat të Zotit. A, po pranën edhe ju me kasë vetë, e keni pohuar sa asa herë, se qijit, token, edhe këtë gjithësi, e ka kryuar Zotit? Po. Se këtë shies bretë Zotit? Po. Mirë. Hadha khalqullah, kje që cekë më larkë, dhe ju bashkë me këto, jeni kryesat të Zotit. Fa eruni, madha khalqa lëdhine minduni. Tregomni, që kanë kryuar ato idhuj, statuja, që poja dhërëni ju, diqka pës asaj që kanë kryuar unë. Ju për adhërëni ato idhuj statuja. Po e leni kryuesin në kryesave. E kanë për adhërëni? Kanë. Nëse adhërëni diqka që vërtet është kryus i diqkafit, në të regoni. Silna. Qka kryojnë zotat e juj, që ju i quani zota, i përulleni, adhëroni, thërën kurban për taj, në nështroheni, i përulleni, ju luteni, e tjere, dhe japni jetën për ta. Qka kryuan ata? Jo e të mkaqë, po qka pasedojnë ata? Hajrë, shërë, të mirë, të keqë, lumëturi, mirëm, sielin jetë, sielin vdekje, qka? Qka ka prej gurve dhe drunjive që adhërëni ju, e që keni gdhendur dhe keni bërë skulptura, i quani zote, adhërëni më dhërë. Qka kanë kryuar ato? Qka kryuar? Qka kryojnë gjërat e ngurta? La ilaha illallah. Fa eruni madha khalqa lëdhine minduni. Qitni, silni, tregona. Ata që kanë kryuar ato zota që ju për i adhëroni pas meje. Qa me thonë ata? Pse nuk për përgjigjen? Pse nuk për sjellin ndo një fakta për ndo një argument? Jo vetëm ata, por edhe të gjithë ata që kanë ardhë pas tyre, deri tek darwinistet, e materialistet, e ateistet, e të tjerë. Po edhe budistet e të tjerë që adhoroj, paganet e tjerë që adhoroj, nësët këndë të qofë në këtë dënja pas Allahot. Mund të pretendojnë se zotat e tyre kryuan qej token, që ka ka me styre, kryuan njeriun dhe këtë gjithësia, apo diçka që ka ka në te? Askosh nuk pretendon. Për ata Allahun fund i shtrin për tokë. I vëllos. Bele dhali mu në fi dhalali më bin. Jo. Ato zota nuk kryuan asë gjë. Dhe ata nuk mund të asilin asë një të vetë mend, dëshmi dhe argument dhe fakt. Se zota të tyre kanë kryuar diqë. Por, zulumqarët. Janë një humbje të qartë. Zulumqarët. Mushrikët, idhujtarët, paganët, pabesimtarët, që të gjithë janë zullumqarë. Sepse, që kemi të sekur sa e saherë dhe na vije, na jetët në vije me emrin Allah, në dersin arshëm, sepse vetë shirku e kufri është zullum, madje zullumi më i madhë. Njëri kur i bën kufër Allahut, njëri kur i bën shirkë Allahut, a i ka bërë zullum vetë vetës. Për ata Allahu quan zullumqar. E Allahu poj përshkruan ata pagan i dhujtar me kas, vërtet zullumqarët janë fi dalalin mubin, janë në humner, janë në lajthitje, janë një devijim në dalalet, janë në humbje të qartët vërtet. Nuk din që ka thonë, nuk din që ka besojnë, këtë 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 kanë. Në mjegu, jetojnë, me hamendje flasën e veprojnë,
Kjo është rruga tyne, kjo është feja tyre, kjo është bindja tyre. Allahu na ruajt, ja Rabbel Alamin. Pas kësajna, apo pas tyre dy ajeteve, ku i madhi Allah sjell fakte dhe argumente, e pastaj i qërton me kasit të rënd, pse nuk e përdori logjikën? Po dhe mos të kishte ardhur me kasve pejgamber fare, ka qenë dashur me lodhë logjikën, sepse logjika nuk thot, nuk ka logjikë këtë dynja të njeriu që ka sot dhe pak men, e që thot se guri dhe druri ka hajrë dhe dobi pe ti, kërsa e s'ka kriju asë gja, ka pëmshej për toke, asë nuk bërtet, asë nuk pisket, asë nuk hakmirët, asë nuk bën hajrë, asë nuk bësherë. Ku e logjika? E lërë më që kësaj logjike ka ardhur shpallja qjellore, i ka ardhur drita dhe nuri qjellor, i cili e ndryqoj apo i cili e ndryqoj krejt mjekën, për zemrat e tyre nuk u ndryquan. Nuri qjellor, kë liber i shajt, e ndryqoj mjekën. Ama zemrat e një numrit malt me kazve, nuk përfituan nga shkendia të kësaj dritë qjellore, e cila zbritën mjekë, edhe mbetën të errësuara, deri sa i zori vdekja. Dhe shkuan me errësir dhe në errësir, sepse varrët janë të errësuara dhe xhehenemi është i errësuar. Allahu na ruaj. Pastaj i modhi Allah në mënyrë indirekte po ju drejtohet me kazeve. Ju pejgamberi nuk po ndëgjoni, pas logjike nuk po përdorni. Ja u asjeli ju një shembull. Të një njëri ju të mençur, i cili ka përdorë logjikën e shëndosh, nuk ka qenë pejgamber, por me logjikën e shëndosh e ka kuptuar hakun të vërtetën në realitetin. I është drejtuar dhe përkushtuar të madhët Zot. E Allah ka drejtu, Allah ka udhëzu, Allah ka pajisur me vlerat larta. E ka bërë prej evlijave të ti të veçant shumë të ngritur e të privilegjuar. E që është Luqmani alayhis salam. Pra të thëtë Allahu në vazhdim dhe të fillon në tregimi i Luqmanit me këtë ajet koranor, e që është ajeti 12 i surës Luqman. Dhe nga kjo edhe është emërtuar dhe është quajtur surët Luqman. Surja e Luqmanit alayhis salam, sepse përmendët kjo rob i devat shumë i Allahut në këtë surët të bekuar të Allahut. Thëtë Allahu e lëkad atejna Luqman al-hikmete, an ishkur lillah, wa me jeshkur fa innama jeshkuru li nëfsi, wa men kefer, fa inna Allahe ganijun hamid. Ne më të vërtet dhe pa asnjë dyshim i kemi dhënë Luqmanit hikme. I kemi dhënë Luqmanit hikme, urtësi, mençuri, dije, aftësi për të përfituar, për të medituar, për të kuptuar sekretet e gjërave që ka krijuar Allahu, për të përgjigjur pyetjeve të njerëzve rreth kësaj gjithësie, për të edukuar dhe këshilluar, mësuar njerëzit. O a kemi dhonë, o a kemi mësuar tina fejnë dhe të kuptuarit e fesë dhe të vepruarit me te. El hikme është më e madhe se sa dija. Dija është diçka që njeriu me ditrat dhe qkafit, grup njohurish, sasi njohurish, që kanë të bëjnë rrët dhe qkafit, aje që e dije. Ndërsa hikme është me dit që atë që e din që e dituri, që e dietari, por me dit edhe që shme përfitu prej saj, që shme përdor atë, kur, si, e të tjerë. Qa është hakim quhet? Krejt në esensin parim, o këthyn parim atje në bazë të rënjës, në rënjën e fjales hikme,
الحكمة حكمة إبية ما بندوس ديشكا نوان دي نوات پر اتا پر امره ات الله تشت حكيم پر اتلسيو ات الله تشت الحكمة ارتسية الحكمة ارتسي حكيم امر الله تشت حكيم ذايكو حكمة تشت حكيم është i dishëm dhe i urtë. Ka urtësi e që kuptimi i saj me dy fjalë është çdo fjalë. Dhe çdo vepër e Allahut e ka urtësinë e vet, barazime është në vendin e vet. Nuk bën ndryshe. Nuk bën ndryshe. Kjo është urtësi. Kjo është hikmet. Pra Allahu diku i jap dije, por si jap urtësi hikmet. Pra të arsyja i din, ka dije, për në dyshme për dorë. Ma dje ka nërë ma dije shkretën, prish, ma shumë sa që ndreq. Ndërsa, kur ka dije, kur ka hikmet, do të kjetë edhe dije. Do të kjetë edhe veprim. A dija nuk në nënkupton pa qare veprim. Munët me ditë përse vepran. A s'ka mënësi me qeni urt, pa e ditë dhe pa e vepru. Edhe pa i kuptu të në rëthanat, rëdhë që asaj që dinë. Së dhe që tjetë, Allah për përshkruan Lukmanën a.s. Se këti robi i kemi dhanë hikmet, urtësi, dije, menquri, e këna mësufen, e këna pajisër me vlerat larta të etikës, të ahlakut, moralit. Dhe se rezultat i kësajna e kemi urdhruar ate, e nishkur lillah. E kemi urdhruar që të jetë mirë njas ndajtë madhët Allah për të mirat të cilat e ja ka dhanë Allahu. E pastaj, ja ka bërë me dija Allahu Lukmanit, po dhe të tjerëve neve dhe këtë aty në qavin derin kiamet, se, o me jeshkur, fe inne ma jeshkuru li nefsi, sa i cili falinderan, e ka për veti, a i cili është mirë njës, ndajt mirave të cilat i ja ka dhanë Allahu, a i ka për veti, a i është që shahaj për tyne, Shpërblehet të Zoti ka sevap, i ruhen ato të mira, i shtën Zoti bereqet në ato të mira, dhe ashtën të mirat, dhe halat gjëra tjera, se rezultat i shukrit, i falinderimit, i mirënjohjes së ti ndaj Allahut, për ato të mira që ka dhonë Allahu. Po dhe në të kundërten, dhe a i cili mëhën, u mën këthere, a i cili nuk është mirënjohjes, dhe i të mirave të Allahut, Qfar dhe mire qovë që ka dhonë Allahu? Ajë nuk i bëndëm Allahut. Sigur se ajë që i është më njës, nuk e shtonë për shtetin Allahut. Ska nëvej zëtë asperate, asperate. Nuk ka nëvej Allahu për mirë njohjen e falinderimin e falinderusit, e mirë njësit. Ashtë sigur që, sepse nuk i shtohet për shtetin me te. Sigur se që nuk i paksohet për shtetin me kofrin, me mohimin, apo mës mirë njohjen ndaj Allahut, për të mirat të cilat ja ka dhënë Allahu. Për atë Allahun fund thot, fe inna Allahe ganijun, Allah është i pasur. I pasur. Nuk ka nevoj për shteti i tina, i t'i gjithë shka, për falenderimin, për mirënjohjen e falenderuzve. Nuk ka nevoj për të. Allah është hamid, është falenderuz, është i lavdruar, edhe pa lavdruar krijesat. Ajo është Mahmud, është i lavdruar, dhe mbetet i lavdruar, të bareke wa ta'ala. Pra Allah i madhruar, në cek, këtë njeri të menqor, e që është Lukmani aleyhis salam, e më pas, në vazhdim cek Allahu, disa këshilla, se cila më shtrejt, se tjetra, Këshillat të cilat i ajap birit të ti. E asko është një dënja, nuk është më i kujdesshëm për dykë tjetër, se sa prindi për fëmijën e ti. Por para se të shkojmë tek ato këshilla, ndalim edhe të shohim pak më në detaje, kush është Lukmani alayhis salam.
Lukmani alayhi salam thuhet se është rob i devotshëm i Allahut. Thuhet se ka jetuar në kohën e Davudit alayhi salam. Madje thuhet se është djalë i motrës së Ejubit alayhi salam. E thuhet është djalë i hallës së Ejubit alayhi salam. E thuhet është shumë i afërm i Ibrahimit alayhi salam. Ka jetuar gjatë. Thuhet se ka jetuar, kjo thuhet krejt jenë fjalë të selefëve, por unë për me shkurtu, pa thëmë thuhet, për në që tanë në këtë fjalë të selefëve, të Ibn Abbasit, Qatadës, Mujahidit dhe të tjerëve. Thuhet se ka jetuar 1000 vite, derë se ka zanë gjallë Davudin alayhi salam. Madje, Davudi ka marrë dije prej tina. E pastaj, kjo ka vazhdu me dhanë fetfa. Kohën e Davudit, dere sa Davudi e bo pejgamber, apo është pallë për pejgamber. Kur është pallë Davudi për pejgamber, kjo nalë. E i kanë thanë, pëse s'pëja fetfa më kanë, elhamdillahu, mjaftaj Allahu. Dhe ishtë asë ko pasare pa dhanë, ta është pejgamberi para neve, unë me dhanë fetfa, shuji se më shtej zotit. Edhe më ndalë. Thuhet se ka lindur në vitin 10 të pështetë të Davudit alayhi salam. Thuhet se ka qenë kadi gjykatës në kohën e Davudit, sepse ju e dinë që Davudi ka qenë mbret. E kë ka qenë kadi e mbretnia pështetë ka nevojë për gjykatë, kë ka qenë gjykatës e kryesor, apo kadia kryesor në kohën e Davudit alayhi salam, pra tek Banu Israilit. Ulemat islam kanë diskutuar rrëth të burit ma, a ka qenë pejgamber, apo ka qenë evlija i Allahot. Evlija, mik i Allahot, njëri mbrim i Allahot, i dashur i Allahot. Shumica dërmuse e ulemave, të hershëm dhe të vënshëm, janë të mendimit se Lukmani është vetëm njëri i devetshëm, i sinqert, evlija për evlijave të Allahot, i përzgjedhur i Zotit, por jo pejgamber. Por jo pejgamber. Ka edhe mendim tjetër që thonë se është pejgamber, por është mendim i një pakice shumë të vogël të ulemave të selefve. Ka qenë nga Sudani, si mbas mendimit të shumicës e komentatorëve, e historianëve, ka qenë nga Sudani, me ngjyrë, i zezë, me buzë trasha, me thamra me shputa të qara, kështu e kam përshkruar, me gjahidi dhe të tjirë. Thuhet se Allahu i amëncej mes gjithë, mes profetësis me qenë pejgamber, edhe mes hikmet me dhanë hikmet urtësi. E kjo e zgjodhi urtësinë. Nuk e zgjodhi profetësin pejgamber lukun. E i thanë, e pse nuk e zgjodhi pejgamber lukun? Kurse pejgamber lukë, profetësia shkallë, shkalla më e lartë, që e bë zotit dikuj në dynjatë. Tha, po ta kisha zgjedhur, ish dasht me majtë. A dhe kisha shpresu që zotit më kishë ndihmu. Ama për deri sa Allahum la mu me zgjedh, pse me zgjedh ma trandën, se tut nësë mëjda e lëhak, është kërë zgjedhë vetë, ndërsa kërë ngarkohëna, atër e bëj balë. Pa Allah se më ka ngarku, më tha zgjedhë, e mëse me zgjedhë më të rëndën, të kanë me zgjedhë më të letën, edhe zgjedhë a urtësi. E Gjibrili alayhi salam, për dirësa ka qenë fjetë, o shku dhe a ka hedhë, urtësin dhe kërë qupi gjumit, më sarë ka folë, ka folur me urtësi. Thuhet për nga profesioni tina se kë ka qenë qabana për bari. E thuhet ka qenë zërkëtar. Kë i bekuar. Pra ka qenë më ngjyrë, si mbas gjitha mendimeve
apo shumicë mendimeve ka qenë nga Sudani. E thuhet nga Egjipti poshtë, pa tërë komën si ka qenë Egjipti, Sudani, ketë një zonë bashkë. Mërën si ka qenë për njerëzë me në gjivë në busë të rosha. E njëherë shikon njënin, dhe ai, kë i ka dhe zotë tërsi, arri me kuptu njëri në këtë që apo menon, edhe thëtë ha, që apo më qytë që kom busë të rosha, pështë për busëve të mija dalin fjallë të mira. Dhe zemër kam të bardhë, nëse në gjivë në kam të zezë. Zemër kam të bardhë. I është thonë atina, Lukmanit Alehi Selam, qëka të ndikoj që të e bojë në kaqima? Ma di është transmitu se një njeri një herë pa këtë duke folu njerëzve. Dhe afru i tha, a, nuk jeti qaj që kënë arrujt delet bashk? Filan venin, filan venin. Po, mërë qaj jo. E, ka bojë të sadalamet njeri, mi këshillu njerëzit? Këtë tha, aje që më shtyju mu me arrit të ku jam, është sidqul hadith o tërki ma la janini, fjale drejtë e sinqertë. Dhe lënja anash, mësë interesimi, rrëtha saj që asëm hinu dhe mu, leja të që anu të hinu dhe, që aske nevoj për te. E thuhet, se kërë një anë edhe pa kalablak njerës para derës tina, o afruj dhe i tha, o filan, unë të njëhë ty që kërëna kanë që banë, a bëmëm të regu që ka bëjt gjithë këj milet, gjithë këj njëri të rëmasteje. Jënë gjendje njërez me të ashtru të pine kuqe, me të ngu fjallë që ka i thu, ma dje mja mu shmenën dhe me vepru ke që i thu ti, e që ka të banë ty ka shtë madhë, ka shtë mendikim të njërezit. Këj tha, nëse veprën ti, ashtu që shkam vepru unë, ki me arrit atje, ku kam arrit unë. Ajo është, ullja shikimit, rujtja gjuhës, ushqimi halal, rujtja nga zinaja, qërja në vend e emanetit, kur ta lëndë kush një përësin e emanet, e kam qënë vend, respektin ndaj mësafirit, për kujdesin ndaj kojshis, lënja asaj, anash asaj, që nuk me hënë në punë. Nëse i mbahën shkëtyne, kemi arrit, ku kam arritur, o në atje. Thuët se ka qenë robë, sklav, e ka qenë qëban, e ati zëtnisë. Zëtnija e pa se kënë njëri, i madhi mirë, i menqër, dhe i tha, shko, prena një dele, therra një dele të hajna, e therri delen. Pasta i tha, mi sjell dy gjymtyrët, më të mira të deles të përpara, për e testan. Aje mori gjuhën edhe zemrën ja qiti para. Nuk foli zëtnia kur gjo, kalej një kohë sa kalej, e pasta i për i thët, shka thërë ma prap një dele, ja thire një dele, ja bu një gati, dhe i tha, mi sjell dy gjymtyrët më të këqia të saj param vetë, parameje. Ja soli gjuhën, edhe zemrën, dhe tash këndërhyu, dhe i tha, e qka puna jo të kështu? Kur të thash selmi dy gjymtyrët më të mira, të kësaj shtaze, ma sole gjuhën edhe zemrën. Por kur të thash selmi dy gjymtyrët më të këqia, të prap ma sole gjuhën dhe zemrën. E ku, qysh definohet kjo? Tha po i ndëruar, apo zëtni, zamra dhe gjuha janë gjymtyrët më të mira, nëse rregullohen, e përmirsohen, e ruhen. Por në anën tjetër, nëse prishen këtu dyja, janë gjymtyrët më të dëmshme, më të këqijat në trup të njëri, apo të asaj krijese. Lukman Hakimi, quhet Hakim, sepse Allah e ka dhënë urtësi. Urtësit e tina, këshillat e tina, biri ti, po dhe këshillat e tjera, që a ka dhënë të tjerve, janë me qindra. I kanë përmbledhur, i kanë shkruar, i kanë shënuar ulemat në për libra të ndryshme.
disa në tëfsir, disa në histori, disa të tjerë në për hadithe, kur flasim për gjurëmët e selefve, si Munsanef ibn Abi Shejbe, Musnad Imam Ahmed, Hakimin Mustadrek, dhe libra të tjera të cilat flasin për gjurëmët e selefve, cekin herher edhe fjalë të urta të këti njeriu të madhë, këti burë të madhë. Unë kam zgjedhur disa fjalë të ti të cilat do të doja të lexoj në base për i tyre diçka të përfitojmë. Pra, ndërshillat e ti në veqojmë. Lukmani tha birit të vetë, o birë, ke frikë Allahun, mosu paraqit para njerëzve se ja ke frikën Allahut, ndërsa nanën tjetër zemrën e ke të prishur. Sepse po është falsë. Tha, kush e lezë Zotit emanet ndo një send, Allahu ka me arrujt atë atina. E tha birit vetë, o birë, urtësia, dia, i ka ngritur të varfërit në pozitat të mbretërve. Apo do më ngrit lartë me romedie. E tha birit vetë, o birë, kur të shkash të ndoni me gjlis, të ndoni popull, filla me selam, pastaj ullu atë ku përfëndën me gjlisi. Dhe mësë falat zha, dere sa të folin tjertë, mësë mërë thame folë si qka ishë. Ullu, mësë falë, ndëgjeti tjertë, dere sa të flasin ata. Nëse ata flasin rrëth përkujtimit Allahot, pra flasin fjallë të mira, atërë bashkan gjithë dhe ti, falë dhe ti me ta. Por nëse flasin dë një rëthënë një qështë të dë njësë, që s'ka dobi për të ka për qëllëm, qau, largë për e tyhit, në rohat me zhlis, sa të nuk ka hajrë. O birë, mës lakmë në respektin dhe konsideratën e gjahilit që ka ndajteje. Ignorantit, sepse asë pastaj, mëndën se ti pëpajtën me veprat e tina, të këqia, dhe mëse në nëmlerësë qërtimin e të menqorit, sepse pastaj a i nuk t'jap këshila, e ti a i që humpë. O birë, dje se kur nuk jam pënduar, pse nuk kam folur, nuk jam pënduar, pse kam heshtur, nga se nëse fjala është nga argjenti, heshtja është nga ari. O birë, përzgjedhi me zhliset me kujdes, me zhliset nejat, me kujdes, ndajat. Ashtu që nëse shendo një me zhlis, që në te përmendet Allahu, atër ullu me ta. Sepse nëse je i dishum, atër ke dobi nga dia jote. Por nëse nuk je i dishum, të mësojnë ata dhe përfiton për i tyre. Pastaj, nëse Allahu ju shikon, në atë mëzhlis me syrën e rahmetës e mëzhlis e hajrit, rahmeti Allahot përshin edhe ty, që jeme ta. O birim, mësullën e për mëzhliset të bimet e të cilat nuk përmendet Allah, sepse të njësi në ti nësi e i dishëm, dhja jote nuk të kërim pun fare. Por nëse e i një rantë pa ditur, atëherë ata vetëm sa të ashtojnë hala pa diturin. Pastaj nëse Allahot të shikon me sy të hidhrimit, dje se hidhrimi Allahot të përfshinë edhe ty. I është në Lukmanit, cili njeri është me i dituri, ka thënë, aj që nga dia e ti, aj që nga dia njerëzve, i është në dijen vetës, mërë për të tjerëve. E i është thënë, e cili është njeri me i mirë, ka thënë i pasëri. E i kanë thënë i pasërën pasëri, ka thënë jo, por i pasëri, i cili nëse të tjërët kanë nevoj për të mirat e tyre, për të mirat e ti, o ja pa tyre. Por nëse nuk mundet mjë dhe nga të mirat e ti, atëherë bile, i letë të tjërë të qetë, rahat nga vetja tina, i është thëna tina, cili është njëri me i keqë, ka thona i cili nuk e ka dërtë,
apo shofin të tjertë, apo nuk për shofin kur bën gjënahë. E ne e dimë dhe me hadith pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallam, se Allah i madhruar i falë të gjithë njerëzit, ilil me gjahirun, për pas ata që bën gjënahin hap të zi. Pra njëri me i keq, është e cilë nuk e ka dërtë, e bën gjënahin hap të zi më shëftë. E mileti ka një herë, prej mjegullav që ka mbilë shejtani, thotën se kur të të zutë adin e njerëzit, kjo bela mi bela, në gjunah mi gjunah. Të zotë e se një mshefesh, për mshefi njerëzve i shkrit, për e gjunahin e se bën mshefi njerëzve, sepse gjunahin hap të zi nuk falet. E Lukmanit për të ajo është njëri më i keqë. I ka thonë birit i ti, o bir, mëse, o bir, mës të ha o shqimin tëndë, vetëm i dëvëqmi. Dhe për qështit tua konsultej u limanë. Natërështë që është e mahdi për gamirë sallallahu aleyhi sallam, le e kul të amëqe ila të qi, o la të sahib ila saliha, mës të hanë ushqimin të në vetëmaj që i dëvëqmi. Fakt të në këtu janë mahdi, kanë bazat në stacionin tonë. Nëse njëzë kërënohen me fjallët e mirat e tyre, atër ti kërënohen me heshtjen tante. Pra nëse tjetë kërënohen që folin, ti kërënohen që heshtë. Tre veta nuk njihen vetëm se në tri raste. Mi njoftë tre veta dohet me përbalua, me përjetu tri raste. Trimi njifet luftë. Bëjare në varfëri. Dhe i buti në hedhre. Në transmitim tjetër, tre veta nuk njifet vetëm tri raste. I menqëri në hedhre. Dinë që është për gjindë. Trimi në luftë, dhe vlaj ëtë kur ke nevoj për te, kur i e mësë ngushti, që atë e një vlaj në tëndë. E një ka një kimik, e një sa e kimik, sa e ke vlaj për një me. Rua ju justifikimeve të te për ta. Sepse shumë herë rane në shëqërën justifikimet. Njëri ju kur rane më në të mistifiku. Andaj mësë më në mistifiku të shumë herë. Ske nevoj. Kam barë tërhekur dhe shumë që ka tjetër të ranë me pesh. Por nuk kam barë tër diqë më të ranë se sa peshiju në keqë. Pra nuk kam e ranë se peshiju i keqë. Ashtë të sigur se që kam përvuar të hidhurë, e eftë e hidhurë. Por nuk kam përvuar diqka më të hidhurë se sa skamja për varfëria. O birin, ti që kur ke dalë nga barki nanës tane, veç a ke këthi shpinën kësaj dënjaje, dhe ju ke drejtu e ahiretit, ashtu që nga aje që ka e drejtuar, jemi afer për çdo dit, se sa nga aje që a ke këthi shpinën. Largoj armikut, ruaj mikut, dhe mos u fut aty ku nuk të interesan, nuk e nevoj. Le të jetë fjala jote e mirë, fytyra jote e buzëqeshur, do jesh më i dashur tek njerëzit se sa ai i cili u jep aty, u jep para, u jep me hangër me pi. Me fjalë të mira, e me buzëqeshje, u aprofiton zemrat njerëzve dhe futesh në ato zemra. Nuk ka më mirë se sa gjuha kur ajo është e mirë, por nuk ka më keqe se sa ajo kur është e keqe. E mira e fik e shumë të keqen, sikur se uji që e fik zjarën. O birim, ai që më shiran, më shirohet. Ai që hesht, shpeton. Ai që flet mirë, fiton. Ai që flet të shtrembrën, ngarkohet. Dhe ai që nuk e zëtron gjuhën e ti, pëndohet. Kanë nga fjalet që është më fort se sa guri, më mprehtë se sa gjilpyra, më hidhur se sa sabri, më i randë, më nëzihtë se sa gaca. Kanë nga zemrat që janë si vneshta, ara, që mbillet në to, ndaj mbillet në të fjalen, e bukur, sepse nëse nuk binë të gjitha, krej që ka kem bilur, bin të son nga to. Nësë Allahu ja do të keqen do një populli, i bën ata,
që të debatojnë, të polemizojnë, edhe shumë pak të punojnë. O birë, njerëzit janë në tri pjesë. Një e treta për Allahun, një e treta për vetën tënde, dhe një e treta për krymba. Aje që ka është për Allahun, është shpirë të jetë. Aje që është për ty, është ameli jetë. Aje që është për krymba, është trupi jetë. O biri, ruaju e mëse shëshërët keqin, sepse aje sikur se shpata, pamin e ka të bukur, por gjurëmit i ka të këqia, sepse dirgjak. O biri, senin e parë që duhet të afitash pas imanët në Allahun, është miku i mirë. Sepse miku i mirë është sikur se palë ma hurma, nëse afrohesh në te dhe kërkon hije, të mjaftan. Nëse mërdru ki nevoj me dhez diqka, me pjek diqka, prap tep. Nëse ke nevoj për frytet sajna, ka bëll dhe ka të mira. Pra gjithë herë përfitan në gjithë form prej saj, e kjo është miku i mirë. O birim, o birja, kur ti esh në namaz, ruje zemrën, pra për qëndrë. Kur ti esh në ushqim, ruje fytin. Mos ha si hajvan, ha ma pak. Kur ti jesh në shtëpinë tjetrit, ruaj shikimin. Kur ti jesh mes njerëzve, ruaj e gjuhën. Se cila këshill me ardhë sesa tjetra. Bëho rab apo shoktori të mirëve, por mos u bë mik i të këqive. Nëse do ta shoqërosh një njeri, hidhreje mas pari. E nëse është sinqert edhe në hidhrim e thët hakun, është i matun në hidhrim, atëherë shëqreje për ndryshe lerate. Ai që e dë polemiken, shahet. Ai që në vendet këqia, akuzohet. Ai që shëqre njeriu në keq, nuk shpeton dëtë. Dhe ai që nuk e ka gjuhën në dorë, pëndohet. Falendroje atë që të ka bë mirë. Dhe bëri mirë atë që ka falendëruar. Sepse të mirat nuk mbesin nëse mohohen, humbin, avullohen. Ndërsa nëse falendrohen, ato vazhdojnë të qëndrojnë, të mbesin. O birim, ruaju rënës, sepse rëna të aprish dinin, të aprish fenë. Ta paksan respektin të kënjërzit, e atëherë të humë turpi dhe dignitetit, dhe s'ke vlerë të kënjërzit. O birim, shëqërimi njërzve të këqi, fasik e rrugaq, është sikur se qështja e qale, Allah i ndëruft. Nëse qatë gjenë të ti, ta shko për qëllim njës të këqi, nëse gjenë të ti dhe që të mirë, të hajnë, të marrin, të fshinë, për nëse nuk gjejnë diçka të mirë, të shajnë e të poshtrojnë. Kjo nga se dashëria e tyre është e përkëshme. Këtu janë vetëm disa këshilla të urta, të këti njeri të urt, e të veçantë, e të bekuar. Allahu na bëftë që të jemi për njerëzve të urtë, që mësojnë urtësinë e punojnë me urtësi. E jetoj me urtësi. Allahumma amin, Zotit dhe mësë mire, wassalamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuh.